ka lidhje se kena me qëndru stoik dhe kemi me luftu çdo vlerë, me qash pula sa i kemi. Entela Sharkazia, Brikena Kur Hasani dhe Pleurat Doli, ju lutem e jeni në skenë. Sha i kime, dhe doja shpërblysë, bira i Coca-Cola. A do në molla gjelë vërta atë kuqe? Ska më lidhje se kam i qëru. Shem se shtosat me viole janë qatë shkurta? Jo. Që violinistat mi kuptu. Se do në mësme ta dhja violinen, shtinin kofert violes nuk e prej kërë kërë violin. Që shë janë shtosat për biondina janë për viola? Ajta, kalbova, gjithë kalabrinë. Sot fillon orkestra, i shen viola të lexojnë një letër, edhe filloi Mira. Po e dini edhe ç'është me ta fy kryt. Ja, çoba. Ja, ti të fol edhe të lut violin nuk nalet kur. Me voz stila të Spider-Manin. Më sheni vesh, po hajt, mas i vjerë që shtut me ju. Në zë partela. Merë një ka një tupan. Marje. Pintin qaj? A i thot, ju së mbëndom të gjaku varë, për thamë, na e kemi atë dialektin. A i varën me veti së gjukur. Jo, këto. Ishpallë Kosova luft, Kines, edhe janë ishme gjujt raketa, Kines, për dit, ja 10 dit. Ndërkomtarë të thojnë Kines, raga, o, po, mërë pusin ato e gjithë, në hartë, ku o, ka vjenë. Cili, ja huq notave ma shpesh. Tonë. Krejt. Jo, nuk e di. Shui dhe thashtë Jack më skaldza. Jo, me. Për ty. Gjama Dadoni, Davija, Davija. Ose Kosova, ose Zhinia. A shkuj me shkuj më gjëgjëzën e parë? Ku me shku mi pa? Toj.